Mirë ne jemi në studio tani pasi keni ndjekur pjesën kryesore të zhvillimeve të javës dhe do ta nisim emisionin kjo javë me intervistën e parë. Do të flas në studio dhe kam kënaqësinë të mirëpres zotin Eritan Ceka, historian, arkeolog, por mund të të prezantoj shumë zotin Ceka, diplomat, ambasador, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Temelues i Partisë Demokratike. Në një situatë ku ka lajme dhe zhvillime nga do, zotin Ceka, dhe do doja ta nisja të intervistë të bashkëbisedim me ju në atë që në fakt është kryefjali dhe fundit. Një përplasje, le të themi shtonë thojza, mes kryeministrit tonë dhe kryeministrit të Kosovës, por duke e nisur nga situata atje, se si e keni parë. Atë është që nuk lë një shijet mirë, se nuk është një histori e sot, me është histori që ka muaj që ka filluar, për arsye kryesisht mendoj procedurale, për arsye që nuk kuptohet janë dy shtetet veçanta, nuk është një, pavarësisht është një kombi vetëm, se cili ka protokollet e ti, ka dignitetin e ti, shpre një opinion të një komunitet saktuar, dhe nuk mund të bashkërëndohen, në kuptimin që dikush është i pari, dikush është i dyti. Dhe mendoj që kjo ka qenë përgjithësi baza e konflikt. Nuk ka midis Kosovës dhe Republikës Kosovës, Republikës Shqipërisë, nuk ka çështje ku nuk bjem dakord. Besoj që pjesa më e madhe e çështjeve që na takojnë të dy anëve të kufirit janë të zgjidhura. Kështu që më kujton që një anekdotë që tregonin përpara që mori përsipër një bullgar që të ngulte një gozhë në mur. Edhe pavarësisht se u habitën në gjithë, filloi të ngulte dhe shkoi deri në një farë vendi dhe ngeci. Dhe kur shkon nga ana tjetër e murit, pan që ishte një shqiptar i kishte vënë kokën atje. Domethënë ishte pikërisht kjo gosht, janë dy shqiptar, nuk është më një bullgar dhe një shqiptar, që s'po merren vesh edhe ka mbetur goshta. Mendoj që presoj që çështja për cilën po flit është më shumë se kaq, është një çështje që takon gjithë Ballkanit dhe ku Shqipëria ka marrë një rol të veçantë, një rol drejtues dhe besoj që Kosova duhet të ishte në këtë anë. Por që turi i kryeministrit Rama në rajon ka qenë në qendër të vëmendjes, në qendër diskutimit politik ditën e fundit. Ju si e gjykoni vendimin e Albin Kurtit për të mos atakuar Ramën? Emocional, do thoj, që nuk ka të bëjë me politikën shtetërore. Emocional, është kujtesë. Në kufit kujtesë negative, unë mendoj që në politikë mirë është lexosh Biblën, e thuash që thënë falë o Zot se nuk din ç'bën njëri tani tjetrin. Por a do të ketë një far pasoje, një formë pasoje gjithë kjo ftohje në marrëdhëniet mes dy shteteve? Absolutisht jo. Këto janë persona, prapa janë partitë politike, prapa është dhe opozita të dy vende, të cilat në politikën e jashtme janë një, nuk ka opozitë dhe pozitë në politikën e jashtme. Kështu që mendoj që është e përkohshme dhe do shikohen pastaj cilat janë opsionet që ofron procesi Berlinit. Është mirë që u mbyll Ballkani i hapur, pavarësisht se unë nuk kam qenë krejt kundra kësaj iniciative, e marrë si iniciativë paralele, pati disa zhvillime. Pra Rama nuk duhet ta bënte Open Balkan. Unë mendoj që bëri mirë që e bëri. Nuk jam nga ata që jam krejtësi shkundra. Bëri mirë, unë kur kam qenë ambasador në Romë, kam qenë, ndoshta kam qenë i përparësisht se nuk shkruhet historia e diplomacisë, dhe mora iniciativën e një ambasadë, e ka drejt të përfaqësoj politikat e vendit, për të bërë një lloj mikro Open Balkan, e cila do përfshinte Shqipërinë, Kosovën, Serbinë dhe Italinë, duke i dhënë një rol jo Berlinit si shërbëdha, por duke i dhënë Italisë për faktin që Italia kishte kohë që flinte gjumë politikën e jashtme. Dhe besoj që pati një zhvillim, pati një takim midis ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe të Serbisë dhe Italisë në Romë si fillim, nuk ishte pala kosovare, po ishte herët në atë kohë, betë fjalë për vitin 2017, dhe besoj që pati dhe oferta pozitive dhe nga në Serbisë. No, ishte një përpjekje për ndërtuar një dialog dhe rëvënal. Tani, po shifet në makro, këtë thotë që jemi pjesë një politike, ku është dhe Ukraina, apo jo është dhe Turqia, që u fut në lojë tani me
me ofertën që i bëhet Ukrainës për të marrë pjesë në NATO, pra Shtetet Bashkuara kanë një rol të madh, por kancelari Scholz pak ditë përpara u shpreh edhe për një politikë globale europiane. Europa ka qenë, ose BE-ja ka qenë brenda Europës, drejt tani për të thënë vërtetën. Ideja e Scholz, si besoj që është marrë vesh me Macron, Macron është që të bëjë një politikë dhe globale. Pra jemi në zhvillime të reja ku Shqipëria do të dië vendin e saj. Por zotë Cega, si qëllime arriti Ballkani i hapur, Open Balkan, dhe a duhet të pyetej Kosova? Nuk ishte qëllim. Unë mendoj që Ballkani i hapur ishte një dialog, nuk ishte një qëllim. Pavarësisht do ishte ideale, ishte një mini Schengen, i cili u arrit pjesërisht. Nuk mund të themi që është pa... Pra nuk mund të quani një mbivendosje të procesit Berlinit? Unë them që është një paralele. Një paralele. Dikush, besoj që Serbia e ka konceptuar si mbivendosje, se shumë linja të Serbisë shkojnë Moskë dhe nuk është ndonjë sekret i madh, kurse për ne ka qenë gjithmonë politikën e jashtme shqiptare mendoj që nuk ka pas paragjykim siç ka pas Serbia, edhe ka qenë një paralel. Duhet ju pyes pak edhe për draftin e përgatitur nga qeveria shqiptare. Kryeministri Rama duhet ta pyeste Albin Kurtin, duhet konsultohej me atë. Unë mendoj që ky është një gabim. Nëse nuk ka pas kontakte, kanale diplomatike kanë qenë gjithmonë të hapura, një draft i cili ka të bëjë një shtet fqinj, pavarësisht sa të janë shqiptar, duhet patjetër që minimumi të konsultohesh në nivel diplomatik. Megjithatë, pak kohë më parë, pak ditë më parë, ishte caktuar edhe mbledhja e qeverive, dy qeverive, e cila nuk u zhvillua, u anullua, për shkak edhe të zhvillimeve, kryeministri doi në deklaratë për median dhe e shpjegoi, situata e tensionuar në veri të Kosovës duhet të anullohej në fakt? Mendoj që s'ka të bëjë me situatën në veri, përkundrazi, do ishte rast i mirë për të treguar serbëve. Sepse zhvillimet në veri të Kosovës janë vijnë nga Beogradi, për të mos thënë që vijnë nga Moska. S'kemi pse të luajmë rolin e naivit. Dhe natyrisht që Shqipëria duhet dilte me qëndrim. Pra kufiri jon nuk është kufiri në Kukës. Kufiri jon i Shqipërisë është në Mitrovicë. Pra çdo lëvizje e kufirit, çdo, po themi, turbullir që krijohet në Mitrovicë bie shi ose breshën në Tiranë. Këtë të jemi të qartë. Dhe mos jemi naive dhe mendojmë se aty janë ca serb në Mitrovicë që nxjerrin në inflamur, që dalin dhe kërkojnë ca autonomi lokale. Aty po përgatitet Republika Srpska numër 2 dhe ne dim jo më larg se dje Dodik ka dalë në Bosnjë dhe nuk pranon vendimet e trupave të OKB-s apo edhe të parlamentit të Bosnjës ku ata përfaqësohen. Pra këtu kemi një thurje politike të cilat në këtë moment të vështirë për Kremlinin me grushtin e shtetit të Prigozhin, me tregimin e një kalpësire të vërtet të një perandorie, po themi që vjen nga mesjeta, si politik, natyrisht që përpiqen, si që kanë bërë gjithmonë, të krijojnë probleme në vendet e tjera. Do duhet ndaleshim pak tek aktualiteti ynë politik, tek politika jonë me fokus tek opozita, sigurisht, por fillimisht një pyetje në makro. Pas zgjedhjeve të 14 majit, rezultati e gjithçka e pasuan, çfarë treguan këto zgjedhje, zoti Cega, si i lexuat ju? Unë mendoj që këtu s'ka as pozitë, as opozitë. Ky është tregimi. Këtu pra nuk kemi qeverisje. Pra një qeverisje në gjithë vendet e qytetëruara është e bazuar tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme, nga cila lindë pastaj gjithë superstruktura. Dhe këtu, paktën që nga 96-ta, dhe për këtë është përgjegjëse Partia Demokratike, cila duhet ta thotë një herë të vërtetën, që ka hedhur një farë, dhënë hithrash në politikën shqiptare në 26 majt 1996, e cila vazhdojnë të prodhoj destabilizim. Pra, të rënditën që partit politike do numrojnë... Kusë është përgjegjës për këtë? Për këtë është, janë dy, janë partit politike në Shqipëri, është populli shqiptar që s'duhet shkoj një ditë votoj fare, ati ku janë numrojnë votat, antarët e partive, shqiptari s'duhet shkeli fare. Duhet vi një ditë që mos... Por si zgjidhet situata? Mos shkojnë, unë mendoj, duhet vi një ditë, mos shkojnë fare në votime.
ditë deri ditën që antarët e partive të hikin nga kutitë e votimit. Siç është në çdo vend qytetëruar. Kjo është gjëra numër dhe këtu bashkëpunëtore është OSB-ja. OSB-ja e cila pranon që në Shqipëri të numërojnë votat si në Korenë e Veriut, domethënë kjo është një turp. Unë mendoj që e bëjnë, e kam thënë ndonjëherë, nuk është ndonjë sekret, e bëjnë për makinat e tyre, për zyrat e tyre, për rrogat e tyre. Pra, duan të krijojnë gjithmonë idenë që kanë nevojë për OSB-n, ose mënyra për ta mbajtur gjallë të është që të mbash partitë politike në sistemin zgjedhor, numërimin e votave. Mendoni sikur paratë tona nëpër bankat numërojnë anëtarët e partive. Apo jo? Është e njëjta gjë. Paratë tona i depozitojmë, kishte 4 nga Partia Socialiste, 4 nga Partia Demokratike, e një 2 nga këto, po themi, LSI e kështu, dhe na numërojnë parat. Qërë të ndodhte, si me ndoni? Në qarë. Është njësoj. Po, Shqiptari nuk pranon kur që parat ja numërojnë partit politike. Pranon fatin e ti, të ardhmen e fëmijëve e ti, ja lënë dorë njerëzit nga partia politike që janë të damkosur. Ata që shkojnë atje mund të ketë shumë njerëz të mirë, por në fund fundit kanë treguar që si janë gjë tjetër vetëm tregtar votash. Por gjithsesi shqiptarët shkuan në zgjedhje, pse zgjedhje lokale me një opozit me probleme dhe e tillë vijnë të jetë, edhe pse mendojnë se një bashkim apo një rregullim mes tyre mund të jetë i mundshëm dhe i shpejt, përsëri situata duket se shkon në distancë. Zoti Ceka, ju në çfarë dite e shihni Partinë Demokratike tani? Partia Demokratike duhet të kuptojë që kur them Partia Demokratike, kuptoj të dy ato që quajnë Parti Demokratike, jo vetëm njërën. Sidomos atë i cila pretendon se ka vulën, ka selin, ka... Dhe ajo po i sjell një dëm të jashtë zakonshëm politikës shqiptare, duke dashur të tregoj që janë pro-Amerikan, janë po ata që kanë dashur dikur të tregojnë që janë pro-Jugoslav, pro-Rus, pro-Kines, e njëti establishment njerëzor, i cili brez pas brezi është shikon fatin e ti jashtë Shqipërisë. Unë mendoj që gjë e më mirë është që këta zotëri të thonë popullit shqiptar që ka që patëm, e kuptuam gabim, këtu s'ka të bëj as me ata që duan Amerikën, as me ata që nuk e duan, nuk ka shqiptar që nuk e do Amerikën, dhe është, i thua që shqiptar që nuk do Amerikën, është naivitet, është shpifje, nuk ka zgjidhje tjetër. Ti pyes më konkretisht, Berisha 33 vite në krye të Partisë Demokratike, dhe vjen të qëndroj, për gjithë ata që kërkojnë një tërheqje të tij apo largim të tij, duket se kjo nuk është, nuk ka ndërmendje apo nuk do të ndodhë. Mendoni se duhet një tërheqje e Berishës tani? Mund të thoja që nesër, por politika nuk është racionale. Në politikë 1 dhe 1 nuk bëjnë kur 2. O bëjnë 70, o bëjnë -70. Kështu është ndërtuar politika. Si rëdhim, ai që është në politikë nuk qëndron se do të rri vetë, qëndron sepse ka një grup të madh interesash, njerëzish për arsye sentimentale, për arsye lidhjesh, po themi fisnore, për arsye ku diun kujtimesh apo mendimit për një perspektivë të ardhmen që e mbështesin lider. Dhe mbështesin liderin i cili i garanton ekzistencën e tyre si grup. Dhe tani për tani kjo është e qartë që edhe në zgjedhje ja garantoi Berisha për faktin që njerëzit votojnë kundra, nuk votojnë pro. Pra ata i votuan për Berishën, votuan se ishin kundër, po themi, qeverisë sotme, kundër Edi Ramës edhe kështu me radhë. Ashtu si dhe ato që një pjesë e mirë aty i votuan për Edi Ramën, votuan kundër Berishës. Pra propaganda elektorale në këto zgjedhje kishte të bënte fare me problemet aktuale të komunave, të bashkive me fjalë, po kishte të bënte me atë që më pëlqen apo s'më pëlqen Rama, më pëlqen apo s'më pëlqen Berisha. Pra ishte një mikro e makropolitikës në Shqipëri. Megjithatë ju u përgjigjet shpejt që nesër për mua that, kur ju pyeta për një largim të Berishës, çfarë do të zgjidhte? Nëse marrim të mirë qenë se Berisha tërhiqet, zgjidhet situata me opozitën e partisë? Që tërhiqet Berisha duhet tërhiqet shpata Damokleut, që është vënë mbi të dhe unë besoj u bë një gabim. Nuk duhet gjykoj politikën amerikane, po që tani të thuash që është i padëshruar Berisha për Amerikën, kur Berisha ishte në punë ti, s'kishte asnjë rol politik, dhe ne nuk e dim kush i mori vendimet fatale, se nuk është kjo që ndodhë sot, vendimet fatale, për që është opozita në këtë gjendje, janë 3. 1. Që ikën nga parlamenti, 2.
që nuk u futën në zgjedhje, dhe tre, që hapën rrugën e kompromiseve për cilat kemi gjendjen e sotme. Pra, për cilat është në përgjithësi, është përgjegjës jo Berisha, Lulzim Basha, është pikërisht ky grup i Chelsea-t, i Kodion, i Vulës, e kështu me radhë. Unë mendoj që në qovë se dhe kërkojmë Berisha të largohet, kërkojmë dhe këtyre të largohet. Por ndërkohë flasim për një rikthim të Bashës, madje një tjetër gar. Kjo është një anekdot. Unë mendoj që njeriu që nuk ka rritur të jetë lider në kohën kur i kishte të gjitha mundësitë, nuk mund të bëhet lider në kohën ku s'ka asgjë. Dhe ky kthehet, besoj, në një rol, po themi që nuk përcaktohet nga ardhmja e tij politike, po nga shkura e tij politike, është do të kthehet në kukull të ambasadave edhe të politikave që bëhen jashtë Shqipërisë. Besoj që është roli më i keq që mund të luajë një politikan në jetën e tij. Unë e kuptoj që bëri gabime, humbi zgjedhjet, hiku, shkon në punë tënde siç kemi bërë të gjithë në kohën tonë. E ky është shembulli që ka dhënë Nano, ky është shembulli që ka dhënë Ilir Meta, ky është shembulli që ka dhënë dhe Berisha në kur humbi zgjedhjet në vitin 2013, dhe kjo duhet bërë kulturë. Tani nëse ne i kthemi recidivave politik, asaj që s'duhet ndodhë, unë besoj që jemi në një moment nuk ka zgjidhje. Edhe po kërkohet tani një forcë tretë. Pra, në vend jemi aty ku ka qenë politika, me që kam qenë ambasador në Itali, ku ka qenë, ne jemi një kopje politikës italiane dhe viteve 60 për të vërtetën, me zhduken pak nga pak të dy forcave të mëdha politike, pra të Partisë Komuniste dhe Partisë Demokristiane dhe me lindjen lëvizjeve të reja. Ndoshta zgjedhja afër, në qoftë se nuk do ketë lëvizje në Partinë Demokratike, unë them një forcë e tretë do i nxjerrin pension të dy forcat që sot janë virtualisht në politikë. Një forcë e re? Një forcë e re. Një forcë e re. Pra, ne kemi një politikë virtuale që bëhet, themi, jashtë rregullave, jashtë. Ndërkohë me Partinë Demokratike jeni për një asgjësim të saj në këto kushte që është? Po shkon drejt vetë asgjësimit Partia Demokratike. Ashtu siç po shkon dhe Partia Socialiste, pavarësisht na duket që është në të gjitha format e pushtetit, por kjo është si e bretkoca që donte të bësh ka. Edhe këtë bëri dhe Partia Punës. Në 1990 kishte të gjitha pushtetet, në çast pastaj plasi dhe u bë asgjë. Mirë që mori në prag të një situate të tillë apo po kontribuon opozita për të mos ndodhur kjo? Unë mendoj me problemet e saj. Opozita po kontribuon për të ndodhur. Kjo plasi situatës nga ana tjetër. Pikërisht. Aha. Okej. Pra, për të gjithë ata që kërkojnë rotacionin e pushtetit edhe mund të jetë afër. Unë mendoj që rotacioni nuk do vi nga që një nga këto forca do marrë pushtetin, rotacioni do vi nga dalje e forcës tre. E kuptoj. Por ndalemi edhe pak tek Partia Demokratike. Ishte momenti për të bërë zgjedhje, zoti Ceka, 29 korriku bën zgjedhje për kryetar të Partisë Demokratike. Basha është një prej garuesve që shumë kush mund të mendojë që është figura konfirmuar për të qenë kryet Partisë Demokratike. Kanë kompetin fund, kompetin fund të verës, kur s'ka publik, janë gjithë nëpër plazhe. Kështu që do ta shohim. Unë mendoj që është një zhgënjim. E gjithë kjo që po ndodh në atë që është krijuar me kaq mund, me kaq sakrifica, ku dhe unë kam kontributin tim të vogël, shoh me keqardhje që po përfundon në teatr provincial. Dikush në këtë studio, teksa kam realizuar intervistat e mia, zoti Ceka u shpreh kur ende nuk ishte caktuar data për zgjedhje në Partinë Demokratike, që situatën në opozitë në Partinë Demokratike e zgjidh një këshill i të urtëve dhe ju përmendi një prej tyre edhe ju. Po kjo ju duket si tani kjo apo? Kjo ka qenë një propozim në, kështu domethënë, në një ëndër, kur e them, ëndra një natë vere. Do ishte mirë që po të krijosh një këshill i tillë, cili qëndron mbi palët, ku janë seleksionohen një pjesë e themeluesve të vërtetë. Unë nuk e di se pastaj do ketë një numër, do ketë ca emra, kush do t'i vendosë kështu me radhë. Edhe kjo natyrisht që mund ta zgjidh, po unë mendoj që ajo që zgjedh problemet është Partia Demokratike të futet në guaskën e saj, të futet në një parti që s'ka nevojë për bajloza, që të dalin kundër i bajlozit tjetër. Ne na duhet një
parti e cila del me emra të ri, si shdoli edhe fitoj zgjede në vitin 2013, jo se ishte Berisha, po sepse pan njerëz një tribun tërë me njerëz të ri cilët me të vërtet u afirmuan si personalitetet të ri politikë, po tani janë plagur një mënyrë ose një tjetër, dikush ka shkon ke bordi i bankës, tjetëri ka shkuar në biznesin e ditë, gjithu këthujen atje nga erdhen. Pra, jemi një vëndi vogël, s'kemi nevojë për leadershipe shumë të fuqishme, cilat bën një dëm të madhë, se e uthulla e fort, që thuen e në vetë. Ky është par një parti e fort e përbër nga personalitetet fort. A kështu e mendoj që është koha për njerës që të tipit Gens Polos, nuk po them që do jetë Gens Polos, por figura Gens Polos, politikën shqiptare, ka qenë figura një intelektuali pa... pa kshu, pa grinta, por me një thellësi mendimi edhe. Siç mund të zonja Tabaku do ishte një model, unë do thoja Josefina Topalli është një model, po të flas për modeli, nuk për flas që po caktoi stafin e ri. Unë them ky duhet të jetë modeli i njerëzve të ri, jo njerëz që rrin edhe thrasin turma dhe i çojnë kundra kryeministrisë. Këtë pret populli. Mendoj që pret një administrim a njerës, cilë do t'i shofin në gjesë, në marrë nipin t'a qënë kopësht, të dalë në makina zë, o që është këtë vënd, që ka 2 milion banorë, ka 120 deputetë, që marrën tani i rritë dhe roga, që zbën absolutisht asë një punë, pjesën do në 139 për i tyre, janë kotë, po ju a themë unë. Të deputetëve. E rritën që këmë shumë se duhet të porë, pa e ullin që këshibën, pro, pjesa me madhe, 90% tyre, s'kan asë një rol, vetëm ngrenin kartonët, nuk e dim për që votohet, s'kan folë asë njerë, nuk marim pjesë në mbledhe në komisione, bëhet puna parlamentit. Pra, duhet kemi parlament reduktuar, mos e kalojit 100 deputetet, t'jenë profesionist, të ndalojit ardhja e deputetve që vinë nga populli. Këto deputetet që vinë nga mjelësit, nga kodion, nga ndërtusit, nga rritësit e bledhve të partijës komuniste, këtu duhet të them për atë kompozim që kemi, të vendosin një standart për partijët që janë pjesë e pushtetit. Partija është pjesë e shtetit, nuk është pronë private. Si këta që herë e merë qelësi njerë, herë një tjetër nga dritarë, e këshu me radhë. Partija duhet jetë pjesë e shtetit, dhe në parti nuk mund të futesh pa pas karierë. Ti nuk bësh drejtor shkolle pa pas 15 vjetë punë, pa pas një pregatitje. Ti bësh ministri arsimit pa qeni ditë në arsim. Apo së është këshu? Bësh ministri financave pa të vënë në tavolinë një letër këtë më letësh 2-2 sa bëjnë. Pra, në qovë se nuk organizohet, në qovë se partijet demokratike, nuk delë me i program ndryshe, për një politikë ndryshe, ku antarët e partijisë nuk rjeshtohen për të marë njeri doganat, tjetëri taksat, si që bëhet tani. Por vinë për karierë politike, si që është e që shkon doktor, si që është mjek e shumë e radhë. Dhe në qovë se partija demokratë nuk vjen me një program tjetër, do dalë një forës tjetër dhe bëjë këte. Por në qovë se partija demokratike, me një këshilë të tilë, ku kalohet jetë përvoja, këthet një parti e cila është partija e popullit vogël me programe për popullin, atërë besoj do kemi ndryshime. Dhe tani edhe në këto zgjedhje, ju pat sinjale nga ndonjë forcë tjetër politike për të qenë ndoshta më sfiduese në majorancë? Unë mendoj që sinjale tilla dha Basha përpara 10 vjetëve. Dhe unë pata shpresë, më shteta, se mendova që është një zëri. Tani besoj që e dogji karrierën e tij, është e kotë që rekomandimi im është shkojnë në Bruxelles o diku tjetër të synojë për një post me përvojën e ti politike, dhe këto zgjedhje nuk pash asë një sinjal nga forcat, pavërsi se pati edhe thurja u përpoq të japin gjë tjilë, po besoj që ta shofim, se nga njerë janë iniciativat cilat, si ishte Cinque Stelle në Itali që fillojnë me metoda tjilë dhe pastaj qofte edhe Kurti në Kosovë, ishte prap një lëvizje e tjilë cila mund t'ja për një dit një lëvizje të repolitike. Ju thatë, Zotit Cega, që ne nuk kemi as pozit dhe as opozit, por nga nga tjetër, mendoni që për sëri jeni skeptik se mund të ketë një zgjidhje për opozitën në situatën të cilë ndodhemi. Si rëzohet Edi Rama? Se duhet të rëzohet Edi Rama? Se duhet të rëzohet Edi Rama? Duke që nëse nuk kemi pozit, si që për mëndër? Pse kjo është, e kanë zgjedhur për një vit, për 4 vit, i japin dhe votat
në pushtetin vendor, po thuaj se 3-4 vendit. Dhe i qojnë sa duhet arëzojmë, edhe unë do të dëshërojt arëzojt, që është e vërteta. Nuk kam në një për këto loj establishmenti politik përveç pjesës akademisë që e ka bërë në shkëllqyër, ka dhe pun ku i ka bërë mirë, ka dhe pun tjera, të mira ti. Por, në mënyrën se si ka kryuar pushtetin, jam plotësisht kundër, apo jam kundra pushtetet që organizohen mbi idet personalet. Pra, me këtë situatë, Rama vion të lulëzojnë në pushtetet dhe për kohën e radhë? Nuk them që lulëzojnë, po do rrinë pushtet. Edhe mund të rrinë dhe 4 vjetë tjera. Mos e keni merak shumë. Kështu që nuk është çështja opozitës. Është se populli, ata që votojnë, nuk shohin alternativë. Populli mund t'i marrësh 10% vota, apo 50% nuk ja merë dot. Kështu që... Përmendët pak Akademinë e Shkencave, është bërë reforma në Akademi, dhe si gjithmonë është lakohet ajo pjesa ata që ishin, kishin, mbanin mandatin e përjetshëm, ndërsa tani nuk ndodh kështu. Flasim pak për këtë, ju lutem, zoti Ceka. Ju e përshëndesni, apo jo? Tani reforma Akademisë është shumë anëshme. Ka reforma themelore për mua është e rikrimi e Akademisë Shkencave të Shqipërisë, cilë u shpërbë, pa drejtësisht, pa pyetur njeri, në vitin 2008 nga qeveria Berisha. Dhe unë, që atëre kam thënë që është gabim, sepse Shqipëria ka nevojë për një akademi të shkencave, dhe nuk mund të shpërbëhesh me paragjykime. Paragjykimi i Berishës, i indikuar nga rreth i tij, do të thënë, jo shumë i kulturuar, ishte që Akademia Shkencave të Shqipërisë ishte kopja Akademisë Ruse. Kjo ishte një fantazi e vërtet. Akademinë e Shkencave të Shqipërisë e ka krijuar Alex Buda dhe Kerem Çabej, që vinë nga Vjena, nuk vinë nga Rusia. Është kopje Akademisë së sotme të shkencave. Në Bullgari që drejton të gjitha shkencat, pra është një organ jo politik, që ndryshon nga sistemi perëndimor i cili ka organe politike në drejtimin e shkencave. Kjo është Seneres, ka Akademia dhe Franca, por këto janë të pavdekshme, janë vetëm honoris causa. Prandaj, kurse ajo që drejton shkencat është politika në Francë, në Itali. Qoftë në formën e Seneres, që është Centre National de Recherche Scientifique, qendra kombëtare e kërkimeve shkencore, ose CNR, që është e njëjta gjë në Itali, që janë organe politike. Dhe pra, ne kishim një organ jo politik dhe u përpoqën të bënin politik sepse e vun akademin që ndanë, dhe o quajtë në akademia, në fazën e sajtë fund, akademia e studime albanologike, se nuk e di qëfar shkencë se ka tjetër Shqipëria përveç albanologisë, dhe pse duhet ishte, kishin dy akademi, e vun në Ministrin e Arsimit. Pra, ishte në një organ politik. Dhe e që bëri Edi Rama, dhe që e bëri mirë, është që me një vendim të këshillit ministrave, ashtu si që ishte shpërbër, e përbëu. E solli prapë dhe sot, ligjërisht kemi Akademinë e Shkencave të Shqipërisë që drejton gjithë shkencat. Në modelin austriak, mendoj po që gjejmë edhe një pjesë të vendeve që janë ndikuar, kryesisht pjesa në lindje të Adriatikut, po jo ndikuar nga Rusia. Çështja e dytë është si qeveriset nga brenda. Dhe kjo është diskutimi, këte kjo është reformë, dhe unë nuk mendoj se është një reformë, është, unë mendoj që ka të bëj me atë që quhet diferencim pozitiv nga i herë, në kuptimin që të gjithë zgjidhen për 4 vjetë, ti do zgjidhesh për 3 vjetë, të gjithë zgjidhen me 2 mandati, ti do zgjidhesh vetëm me 1 mandat. Tani, ky diferencim nga i herë është pozitiv, kur zgjidhen mandatin e dytë është e dëmshme, për në përgjithësi është për të tretin, në gjitha rastet, për në shtetë e bashkuara. Vasi kanë kaluar gjithë, pa. Po, dhe kjo që është vënë në Shqipëri, nuk egziston asë një vëndë botës. Pra, që ti të keshë vëdhim mandat, pas të mos gjithësh mandat në dytë, po mos gjithësh mandat në tretë. Kështu e ka Akademia Shkencave, jo është një... Dhe kjo është e rrezikshme, pse? Se ishte vënë Kastile, dhe këte nuk se po e bëjë partijës demokratike, me gjithë se jamë një partijës demokratike, por në këtë rasti kanë bërë një dëmë të madhë, edhe duan të bërë një dëmë tjetër të madhë Akademisë Shkencëve. Këto e shkatruan Akademinë e Shkencëve para gjykimeve të tyre, si që kanë zakonë, në vitin 2008, dhe tani, prej natë Skënder Gjinushit, duan të mos ta lejojnë këtë, duan
Cili ishte, zotri deputet, unë po i drejtojmë, po i drejtojmë atyre, se unë kam qenë deputet me rekord gjatë, që s'lexojnë asgjë dhe nuk din, s'din historisë, s'kan idenë. Pse u bë kjo? Sepse ishte një marrëveshje e brendshme, brenda Akademisë Shkencës, çfarë bësh? Kryetari, mas i madhi mandat, zgjidhesh nën kryetar, dhe nën kryetar zgjidhesh kryetar, pastaj vjen prap rradha, mandati i tretë. Ai kishte qenë kryetar, zgjidhesh tani zgjidhesh prap kryetar dhe ai kishte qenë nën kryetar zgjidhesh kryetar. Dhe ky është alternimi që kemi sot, që është i turpshëm. Prandaj unë mendoj që sa më parë hiqet ky net absurd, Akademia e Shkencave nuk është një, nuk është vetëm kryesia. Tani vin dhe institute dhe institute zgjidhen me dy mandate dhe nuk ka mundësi që baza e akademisë i zgjidhet me dy mandate dhe kreu i akademisë zgjidhet me mandat. Prandaj nuk quhet reformë, mendoj që është kthimi. Kjo ishte edhe një mesazh për kthimin në normalitet. Ky ishte mesazh për kolegët e mi të Partisë Demokratike, nëse mund të pranoj ish koleg i vitit 91 deri në 90. Vjen të kesh kontakt me ta, zoti Ceka? I kam gjithë miq nga 2 anë. Unë vetëm që s'kam mik është Edi Rama. Ashtu. Pse? Jo tash nuk mund të them gjë, jam neutral sepse ka bërë një akt shumë të mirë për akademinë. Edhe armikse kam konsideruar ndonjëherë, por në kuptimin që nuk jam njeriu i raporteve që kam me shumë njerëz, sepse kam qenë mik i tij veçantë në vite të vështira, thonë apo jo. Dhe ky lloj ndërtimi që bëhet nga herë në politikë, që kur jam me si ju, jam me ju dhe kur nuk kam më se, me ju asnjë një fare, besoj që edhe në rastin me Albin Kurti nuk i ka bërë shumë mirë. E kuptova. Edhe një pyetje të fundit, sepse përmendët faktin që keni miq të gjithë. Nga të dy PD-t që ne lakojmë, a ka ardhur dikush tek ju për t'ju kërkuar një mendim në situata kaq të trazuara që ka kaluar opozita? Flas qoftë nga ana Berishës, po kështu edhe nga ana. Jo, nuk e ndar se unë jam nga ata që them hapur. Mendimet e mia dhe ata i din që jeni konkret dhe i drejtë për drejtë. Nuk i mbaj si këshilla, por si që thash, janë pak komplikuara mendimet e mia, mendime që dalin dhe e mbajnë mend shqiptarët, një nga ata që kam thënë, të huajve, nëse ju kujtoni në zgjedhjet e 96 ku bë për herë të parë vjedhje masive e votave nga kolegët e mi të Partisë Demokratike. Dhe erdhën të huajt, i thash, sillni në zgjedhjet e tetorit që ishin atko, i thash, 1000 vëzhgues, se ndryshe do sillni 10000 ushtarë. Dhe në operacioni Alba, që erdhi në 97, kishte fiks 10000 ushtarë. Dole fjala. Ka dalë dhe ca fjalë tjera, por jo të gjitha natyrisht. Zoti Ceka, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit dhe për ftesën. Përfundon këtu pjesa e parë e emisionit. Bisedova me zotin Eritan Ceka për një sër çështje kryesore dhe të nxehta të aktualitetit politik, por jo vetëm. Publicitet, kthehemi pas pak.